Vështirësitë me cilët po përballet bujqësia kanë detyruar kreun e grupit parlamentar të LSI-s Petrit Vasili, tu drejtohet me një letër kryeministrit Rama, ministrit financave Ahmetaj, ministrit bujqësis Panariti dhe atit mirëqenie sociale Klosi. Vasili shkruan se shqetësimet kryesore lidhen me shitbleriën e produkteve bujqësore, aplikimin e skemave të subvencionimit dhe shërbimin në dogana. Shqipëria nuk parashet pagesa cash në dorë për shitblerjen e prodhimeve bujqësore dhe blegtorale. Kjo është kthyer në faktor të fort pengues për dorëzimin, shitjen e prodhimeve bujqësore nga fermerët në pikat e grumbullimit, si dhe ato të agropërpunimit. Pjesa më e madhe e fermerëve nuk zotrojnë konto bankare dhe janë larg shërbimeve bankare, duke parë veten pa drejtësisht të përjashtuar nga e drejta e shitjes së prodhimeve. Kërkohet zgjidhje urgjente sepse po afrohet piku i prodhimit dhe pengesat në shitje do të çojnë në kalbje dhe dëmtime të prodhimeve në sera dhe ara dhe humbjen të mëdha për fermerët. Ju propozojmë të vlerësohet nga ju që ky problem të rregullohet me akt normativ, e drejta për të kryer shitblerje me paratë në dorë deri në 100.000 lekë për fermerët shqiptar në pikat e grumbullimit dhe të agropërpunimit. Një tjetër problem sipas Vasilit për fermerët është mbyllja e shërbimeve doganore në orën 20. LSI propozon shërbimin doganor 24 orësh, të paktën për ngarkesat bujqësore. Vonesat dëmtojnë cilësinë e prodhimeve bujqësore dhe thyen kontratat e dorëzimit në kohë në destinacion, gjë që shoqëron në penalitete për prodhuesit dhe eksportuesit tan. Ju propozojmë që të aplikohet shërbimi doganor 24 orësh, të paktën për ngarkesa bujqësore. Njëkohësisht të krijohet një linje dedikuar për kamionet me prodhime bujqësore, linja e gjelbër doganore. Në letër, LSI propozon që të mos ndryshojë kriterit deritanishëm i detyrimit pagës së sigurimeve, vetëm për muajin kur ndodh aplikimi i sigurimit korrent.